Vërsësia është e madhe, kundështari është i fort dhe kjo i ka bërë kuqezin të kenë andrat mëdha për ndeshen kundër Anglisë që të të luet këtë të premte në Wembley. Ervin Bulku, pjesë e stafi teknik të komtarës për disa vite, garanton se në ndeshën e radhës Shqipëria do të luaj si e barabart me Anglinë. Letarët që ka Anglia janë letarë që luajnë me gjithë ekipet më t'mira. të mira. Të që në Anglit të të përshtatim e sa so më, më mirë kundër shtarit dhe të arrim që në do shtatë edhe në vështisi. Nuk është se ne do shkem në Anglit dhe po luajnë kundër Anglis, që prezav fundit, por ne do bëjmë më të mirën për të marrë një rezultat pozitiv. Përshtatja ndaj e nuk do të thot që Shqipëria të qëndrojnë në mbrojtje, edhe pse ka mungesa. Ti presim lartë, ti sulmojmë lartë, përpërsisë të Anglija është skuadrë më i mirë, një nga skuadrët më të mirë anë botë, por kjo është diçka që ngellet për, për të parë gjatë ndeshës. Shpresat për kualifikimin një reale për stafin e përfajsueses dhe kjo vjen nga bindja se skuadra ka kryuar karakterin e vetë. Ne nuk kemi individ që mund të zgjidhin ndeshjen, nuk është besoj etikë që të përmendem emra, mendoj që për, për ne si staf të gjithë lojtarët janë shumë për janë të përgjegjshëm për derisa sa janë pjesë e këtij grupi. Kemë treguar që ne kemi një skuadër të mirë dhe kemi mundësi të përballojmë të kundërshtar, edhe pse jo të pretendojmë dhe të marrim rezultat pozitiv. Ekipi i kombëtar u nis mesditën e kësaj të jenteje për në Londër.